Jemi në sheqeras të Korçës. Mirela Pace është 44 vjeç dhe ka 3 fëmijë. Eriolën, 22 vjeçë, dhe binjakët Redina dhe Redion, 14 vjeç. Në vitin 1993 jam martuar në një fshat të Përmetit. Solla në jetë dy binjak. Djalin u ditë shumë ne kam. Dhe më të vonë, nga që ishte jeta shumë e vështirë, unë u shpëngula nga fshati në qytet. Jetoja me qira. Pas 8 vjetëve, solla në jetë përsëri dy binjak. Pas 5 vjetëve të lindjes së fëmijës, mua vdes burri. Psojim frak dhe diqë. Në moshën 35 vjetë. Atë natë kishim djalin e smur, Redionin. Dhe gjithë natën e këzim bashkë, se kishim e temperaturë djalin. Në mëngjes, më tha, Ela, tha, pim kafe, tha, do t'a pim jashtë, që mos e zgjojmë djalin. Kur dola jashtë, a i kishë në vjerë vrerë. Koli, tha shumë, ti jesë dëverë dhuriteri, tha shumë, mos shko në punë sot. Po ti e mirë, tha, do vete, po të mos e mirë, do kësejmë në shpijela, tha. Dhe unë isë për tek familja e ti, se jeton të edhe vjeri poshtë në Përmet. Kur kish vajtur atje, ka kaluar ambulanca dhe kam thënë, o Zot, kush e mbylli derën? Ajo deri ishte imja. Vajza e madhe Riola, aso kohë 12 vjeqe, e përjetoj shumë keq. E Riola tregon me slotësh lidhjen e saj me babain, edhe atë moment të vështirë të humbjes e ti, që nuk do të harroj kur. Kam dashur shumë babain tim. Ishte një prind që ishte shëmbullor për të gjithë. Që ose do kishte jetuar, gjëra do ishin më ndryshe. Atë ditë kam qenë tek gjyshi dhe babi ka qenë në shtëpi. Mirë po vinte në mëngjes që pinte kafen me gjyshin dhe iknin. Iknin bashkë në punë. Më tha, nuk jam mirë, tha, po më nxjerr një gotë ujë. Në momentin që unë jam futur brenda të marrë gotën e ujë, e pash tek dritarja. Urzua. Urzua për tokë dhe aty kam thirur. Kam thirur që brenda dhe kam shpër në spital. Kam për ambulancën. Po. Kur dolu nga spitali, ishte që kishte mbaruar. Ndërsa dy fëmijët e vegjël u mbajtën larg, për shumë kohë ju tha se babai i tyre ishte në emigracion dhe nuk e kuptuan që babai i kishte ndërruar jetë dhe se ata do të mbeteshin përgjithmonë jetim. Ata me atë ide jetuan edhe 4 vite të tjera, unë nuk i tregova. Vajza e dinte pa ata jo. Kur i shpura në përvjetorin e tim shoqi, i thash babi juaj është këtu, nuk është në Greqi. Mos e kërkoni më. Redioni dhe Redina nuk kanë shumë kujtime nga babai, pasi ishin shumë të vegjel. Mbani mend që vinte në shtëpi, pasaj rinte, punonte. Me ushimet, kur ishte gjyshi gjallë, u lidhëm në një shoqat, edhe ajo në ndimonte, shoqat muslimane. Mes mundimesh e pamundësis, ata kanë arritur t'ja dalin deri më sot. Kur vjen në shkolla, është e vështirë për t'i blerë librat, për t'na mundësuar që të marim dhe ne ato mjetet, mami në merë borçë në fshat të dikush edhe na blen librat. Rediona dëshiron të bëhet psikologe, ndërsa Redioni mekanik. Psikologe ose punojse sociale. Dëshira ime është të vazhdoj si njerëzit që kam këtu mekanik, rregulloj gjerë. Pas vdekjes së babait, ato përjetuan edhe një tjetër moment të tronditës. Tronditëm, të paktën e kishim mami, thoshim, po
edhe mami donde të tentonte të vritej edhe thamë se do ngeleshim vetë. Nuk e përballonte dot që të na riste. Vendosi që të varej një ditë, por ka hapur derën edhe kam gjetur. Ishte gati të bënte vetvrasje. Pas ajo ka zbritur dhe më ka përshafuar. Kemi qartë dy. Unë bylla në vetë vete. Më kam tentuar të vetë vite. Ka gjetur djali. Po e vendosa litarin. Në momentin që do ishë një kariken, djali hapi derën, tha mami, tha qa bën kështu ti, tha. Po mua ku do më lesh, tha. Babi më latha, po ti. Vetë më zeri djalit, më tha mami, mas, tha. Në ndonë mua, tha, dhe zgjë tjetër. E hoqa litari nga gryka dhe thash, do jetoj jetën si të më vijë. Përveç tre fëmijëve jetim, Mirela ka edhe një të katërt për të cilin duhet të kujdeset. Ai është Kristiani, djali i Riolës. Ky është djali tim. Erdhi një jetë, kur isha në moshën, 18 vjetë. Do me thënë moshën 14 vjetë, në bashketova me dikë këtu. Në fshat, gjëra nuk shkuan, si pas, si shdeshim. Edhe unë da, për djalin, kujdesemi të gjithë në familje, po më shumë që kujdeset është në naime. A i ma dje më thotë, në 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 dua më shumë. Edhe ma të fjetu që nga momenti që kur ka lindë, edhe të rriditë. Mi ashtë i pafajshëm, edhe në nuk desha ta ishe. I dëgjoj një alafet të njerëzve. Edhe kur linda më thoshin shpirën jetimore. Ti nuk e ri dot. Por nuk e shpinja dot. Edhe mami që nga lindja e djali thot që a ishë gëzimi. Gëzimi pas vdekjes së babit. Familja e burrit e Riolës kërkoj që ta hiqnin fëmijën. Por ato nuk pranuan. Kurse si nuk mund të pengonin një jetë të re që po krijohej. Deshin t'ja ishin një fëmijën. Dhe ma dërgojnë mua. Shkoj të uaj mami t'a heqin fëmijën, unë nuk pranova. Dhe e detyrova e mbajta vajzën të. Për gjithësi nuk mbajti i ati. Për asë një moment, për asë një diçka. Dhe djalin për asë gjë, nuk e lërë. Nuk e bërë. Edhe nuk mund të praktisi. Pra dhe që. Aktualisht, Kristiani është 4 vjeç, por vuan nga shumë probleme shëndetësore. Duket se edhe ai do të rritet jetim. Lindi djali, lindi me probleme shumë të mëdha, me astmë bronkiale dhe me alergji të theksuar në larynk. Po thuaj se 4 vjetë në spital. Ka pasur probleme shëndetësore të shumë. Është alergjik në maksimum. Ka ndenjë 6 muaj, vetëm për spital. Nuk i përbaloj dot. Jashtë nuk i ndjerë fëmijët. Kërkoj ndihmë, po me ke që është bënë i fa. Pas humbjes së bashkëshortit, Mirela u detyrua të largohej nga përmeti, pasi nuk po ja dilte dot. Kështu, kthehet në vendindjen e saj, në Sheqeras të Korçës. Ishte një vdekje që mua më ka vrarë shumë. Jeta u bë shumë e vështirë më mbrapa. U largova pasaj nga përmeti erdha këtu. Akoma më keq. Erdha këtu në Sheqeras se këtu kisha prindrit, vëllezrit, edhe ata do më ndihmonin. Më kanë ndihmuar, po me asa po që kanë, se më shumë, së më ndihmojnë dorë.
zura këtë godinë dhe pagova 600.000 lekë, mi ka pagua nëna ime, se s'kisha ku t'jetoja. Mirë po jetë shumë e vështirë, jeta shumë, shumë e vështirë. Fëmijët nuk donin të largoheshin nga Përmeti, pasi aty ishin rritur. Babi ka vdekur në muajin prill, me verdhëm gjatë muajit gusht. E kjo ishte një tronditje e madhe për nesër. U rritëm aty. U rritëm edhe... Ishin atë jetën tonë. Edhe mamën pasaj e shikonin që... Nuk mundohi, do me thëmë për gjithë shka, po nuk ishte e zonjë. Aktualisht e është e smurë, i kam lutur një mirë të vizitohet, nuk do. Por Mirela nuk e gjeti dot atë që kishte menduar, dhe sot është në vështirësi. Mendova kam tokën time këtu, të paktën gjysmat e shpenzimeve. Thosha me mendjen time që do t'i kaloj me atë tokë, po nuk i kalova dot. Nuk t'i jep tokë asa që duam të mbulojmë në hallet e shtëpisë. Dhe me një pension të thjeshtë 70.000 lekë fëmijëve. Kaq kjo është ardhura ime. Për ata u bë babi i dytë gjyshi tyre. Ai i ndihmonte fëmijët, vinte i shikonte, ju sillte për të ngrënë, për të veshur. Dhe ëndrrit ishte që kishin fëmijët një strehë, jo të jetonin kështu siç jetojnë. Ata jetojnë në këtë banesë të rënuar, ku myku e lagështira mbizotëron gjithandej. Myku është kudo, lagështira është kudo. Një dhome kam pa tavan, pa suva, edhe gjarë privaret aty. Dhe dyret nuk i kam të sakta, do me thënë këtu ka qenë thjesht tal. Ndihem shumë keqë, edhe jam lutur gjithmonë vetëm për ata fëmi. Shqiptarve ju lutem të më ndihmojnë të bëj një shtëpi të re. Jetoj në kushte shumë të vështira. Nuk po e përballoj dot më jetën. Nuk di ku të vete. Ju lutem. Ajo nuk di ku të shkoj, nuk di kujt i drejtohet dhe i është drejtuar portës shqiptarët për shqiptarët. Është një dëshirë e kahershme e të shoqit që nuk jeton më, që të kenë një shtëpi fëmijët e ti, të mos jetojnë në këto kushte që jetojnë. Prap, në dolin, dhe tha mund të hyrë prap gjarëpri, apo kemi frikë se në piskon, apo një në kur e themi, se dorojmë do të. Dhe, pra është kur t'jetosh jashtë? Është një familje, dhe tha me 70.000 lekë jetojmë. Nuk e di se si mund t'jetohat. Të vjetra. 70.000 lekë të vjetra, po. Janë një familje që janë jetim, pra dhe mëndon dhe kjo një jep një status të veçantë kësaj familje, se ka dhe familje tjera shumë që janë në probleme, në vështirësi. Dhe shpresoj shumë që gjithë bashkë të shikojmë për t'ja mundësuar të lëvizim për aty, të kenë një banesë të re, do të shikojmë ndiku afër Përmetit, gjithë bashkë me gjithë shqiptarët që këte familje me këto jetim, këte familje që dramat kanë qenë të mëdha, nëna ka dashur vari veten, dhe gjithë ato që i pam, mundohemi si që lotët e trishtimit, sa i familje t'ja kthejmë në lotë gëzim.